Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes sërish. Mbledhja e sotme kryesisë Partisë Socialiste që sapo ka nisur do të ketë në fokus zgjidhjen e ngërçit për Bashkinë e Shkodrës. Top Channel ka mësuar se kandidat potencial për të zëvendësuar Valdrin Pjetrin janë Senida Mesi, Megi Ajtyresa, Zef Çuni dhe Astrid Beci. Sot, presidenti Meta tregoi se në takimin me nënkryetaren e grupit parlamentar CDU-CSU ka diskutuar se zgjidhja e krizës politike në Shqipëri është data 13 tetor, kur duhet votohet për kuvendin, bashkitë dhe presidentin njëkohësisht. Ekzekutimi në një priti ish policit Santiago Malko po hetohet në disa pista. Burime pranë policisë tonë se një prej pistave është hakmarrja për një vrasje që ka ndodhur disa javë më parë në qytetin e Durrësit. Në gjykatën e Elbasanit, sot u bëri vlerësimi masës për Florencë Çapjan, i arrestuar në 14 qershor të këtij viti në kuadër të operacionit Krasta, i dyshohet për tentativën e vrasjes së Fadil Memës në 2006. Nxënësi me rezultatet më të mira në Greqi është një shqiptar që konkuroi në Universitetin e Selanikut. Rahman Lumi është djali një çifti emigrantësh nga Luznia e Dibrës. Rahmani është bërë lajm i ditës në mediat greke. Mbledhja e sotme e kryesisë Partisë Socialiste ka në fokus zgjidhjen e ngërçit për Bashkinë e Shkodrës. Top Channel ka mësuar se kandidat potencial për të zëvendësuar Valdrin Pjetrin janë Senida Mesi, Megi Ajtyresa, Zef Çuni dhe Astrid Beci. Ndërkohë, në takimin mes kryeministrit dhe këshilltarëve të Bashkisë së Shkodrës është marrë vendimi për të shkarkuar të gjithë drejtuesit rajonal në këtë bashki dhe për t'i zëvendësuar ata duke u konsultuar me qytetarët. Do të lidhemi tani me gazetarin ton politik të Top Channel, Muhamet Veliu. Muhamet, përse kryeministri ka kërkuar shkarkimin e këtyre drejtorëve? Atëherë, Ilir, ka qenë një mbledhje me doza të forta kritike nga ana e kryeministrit Edi Rama, pasi sipas tij drejtorët e drejtorive në qytetin e Shkodrës nuk kanë performuar si duhet dhe nuk kanë ofruar shërbimet e duhura për qytetarët e këtij qyteti. Top Channel ka siguruar një video të momentit kur të gjithë ta drejtorë kanë dalë kokulur nga dera e pasme e Partisë Socialiste, ndërkohë që kryeministri u ka kërkuar të gjithë drejtorëve burra të japin dorëheqjen dhe ata do zëvendësohen kryesisht me drejtore gra. Të gjithë drejtorat e Bashkisë Shkodër, e drejtorive të Bashkisë Shkodër, ju komunikua që duhet të japin dorëheqjen në mënyrë që të kemi një ristartim të ri të gjithë procesit në këtë bashki. Vendet vakante do plotësohen nga persona që do janë brenda këtyre institucioneve, por sigurisht ne do të ngrejmë një komision qytetar që do të përfith, do vlerësoj figurat me integritet profesional në mënyrë që gjithë procesi të ketë një ristartim të ri dhe qytetarëve të Shkodrës të ofrohen shërbime më të përmirësuara dhe me cilësi më të lartë. Prioritet do të kenë në këto pozicione, në këto vende vakante që do krijohen, do të kenë gratë për të qenë drejtuese të këtyre institucioneve. Faleminderit. Muhamet, ndërkohë çfarë informacione ke nga mbledhja e kryesisë Partisë Socialiste? Ilir, siç edhe ju mund ta shikoni nga planet që sjell operatori jon Andi Kafazi, vijon mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste që prej orës 18 në drejtimin e kryeministrit Edi Rama dy janë çështjet për diskutim në mbledhjen e kësaj kryesie. Zgjidhja e ngërçit të krijuar në Shkodër pas dorëheqjes së Valdrin Pjetrit, ndërkohë edhe se kush do të jetë drejtuesi politik i Partisë Socialiste për qarkun Shkodër, post të cilit ju dha Valdrin Pjetrit. Nga informacionet që unë kam, deri këto momente nuk është diskutuar ende emri se kush do jetë pasuesi i Valdrin Pjetrit, ndërkohë që gjatë ditës sotme Top Channel ka mësuar se Partia Socialiste e Shkodrës ka bërë 4 propozime, ato të Senida Mesit, Megi Ajtyresës, Zef Çunit, Astrid Becit dhe ish deputet i Partisë Socialiste dhe mjek i njohur në qytetin e Shkodrës. Ndërkohë, këto momente kryesia është duke bërë një analizë të gjithë ngjarjes që ndodhi me Valdrin Pjetrin dhe për të gjetur
rrugë dalje se si do të zgjidhet kjo çështje, ndërkohë që zgjedhja për kryetarin e ri duhet të vijë nga presidenti i Republikës, i cili duhet të dekretojë një datë për zgjedhjet parakohshme në qytetin e Shkodrës. Drejtuesi rajonal i Veriut i Shkodrës do të jetë kohësisht dhe kryetari i bashkisë, kandidat për kryetar bashkie siç ishte? Nuk dihet ende nëse Partia Socialiste do të ndjekë të njëjtën skemë siç bëri me Valdrin Pietrin, vlen për të theksuar fakti i lirë se gjatë mbledhjes së djeshme që pati kryeministri Edi Rama me të gjithë drejtuesit e Partisë Socialiste të Veriut të Shqipërisë, u caktuan zoti Luan Harusha, deputet, dhe ish zëvendës kryeministja Senida Mesi për të drejtuar politikisht qarkun e Shkodrës, për të drejtuar partinë atje e cila pa diskutim ka marrë një goditje të fortë me të gjitha zhvillimet që shoqëruan çështjen e Valdrin Pietrit. Muhamet Veliut, falenderoj për këto informacione që na solle nga Partia Socialiste. Sot presidenti Ilir Meta tregoi se në takimin me nënkryetarin e grupit parlamentar CDU-CSU ka diskutuar se zgjidhja e krizës politike në Shqipëri është data 13 tetor kur duhet votohet për kuvendin, bashkitë dhe presidentin njëkohësisht. Presidenti Ilir Meta takimin me zëvendës kryetarin e grupit parlamentar të CDU-CSU në Bundestag, Katja Lekert, e ka shfrytzuar për t'i thënë mikes gjermane se kriza politike zgjidhet me 3 palë zgjedhje, më 13 tetor. Presidenti Meta ripërsëriti se vetmja zgjidhja e kësaj krize janë zgjedhjet dhe se 13 tetori është një mundësi që nuk duhet humbur, pasi vetëm do të përshkallëzonte më tej atë. Në asnjë rresht të deklaratës presidencës nuk përmendet fjala negocim apo pranimi dhe nevoja e një negociatori të mundshëm nga Gjermania. Kreu i shtetit e falenderoi për angazhimin e posaçëm të Bundestagut dhe veçanërisht të grupit parlamentar CDU-CSU për parandalimin e thellimit të krizës politike ku ndodhet vendi dhe theksoi se nëse do të ishin dëgjuar në kohë sugjerimet dashamirëse të drejtuesve të lartë të CDU-s, gjendja sot do të ishte krejtë ndryshme. Presidenti Ilir Meta mendon se klasa politike shqiptare duhet të marrë shembull nga Kosova. Nëse politikanët vendas se kanë të pamundur të mësojnë nga vendet me përvojë të konsoliduar demokratike se si zgjidhen krizat, kanë rastin të mësojnë nga një shtet i ri si Kosova, se si u jepet mundësia qytetarëve të thonë fjalën e tyre përmes zgjedhjeve të parakohshme për të ardhmen e institucioneve qeverisëse. Një ditë më parë, zonja Lekert u takua me kreun e opozitës Lulzim Basha dhe kryeministrin Edi Rama. Vizita e saj 2 ditore në Tiranë tregon vijimin e angazhimit të Bundestagut gjerman në zgjidhjen e krizës politike shqiptare. Ekzekutimi në një prit ish policit Santiago Malko po hetohet në disa pista. Burime e pranë policisë thonë se një prej pistave është hakmarrja për një vrasje që ka ndodhur disa javë më parë në qytetin e Durrësit. Megjithatë nuk përjashtojnë dhe pistat e tjera, po lidhjet që ish polici që ishte në kërkim për një viti, kishte me ngjarje të ndryshme. Le të ndjekim Anila Hoxhën. Një breshëri plumbash u derdhën mbi Santiago Malko në mbrëmjen e të martës, duke lënë atë të vrarë në vend. Krimi i mirë planifikuar nga vrasësit ka forcuar dyshimet e policisë se 26 vjeçari është ekzekutuar për hakmarrje. Siç tregon një burim jo zyrtar, besohet se i riu ish punonjës i policisë së Tiranës ka mundësi të jetë përfshirë në një ngjarje kriminale të ndodhur në qytetin e Durrësit, një ngjarje që është zbatuar me të njëjtin mekanizëm siç edhe u vra Malko. Këto janë dyshimet paraprake të policisë bazuar në informacione dhe indicje, por që janë ende larg provave konkrete. Të vetmet prova, shpjegoi një tjetër pjesëtar i grupit të hetimit, janë gëzhojat e mbledhura në vendngjarje, automjeti në të cilin u vra viktima, por dhe kamerat e sigurisë në një lavazho, si dhe makina e autorëve që u gjetë djegur në fshatin Ferraj. Ish efektivi i policisë po udhëtonte me automjet për të kthyer në banesën e tij në Babru, sapo është goditur me një breshëri automatiku. Makina ka dalë nga rruga, ka goditur koshat e plerave, e mandej disa metra më tej, ka goditur gjithashtu edhe portën hyrëse të një objekti privat. Santiago Malko dha dorëheqjen nga policia më shumë se 3 vjet më parë, pak muaj pasi ishte diplomuar në shkollën bazë të policisë. Emri i tij u lakua së pari në 2016 nga vetë zyrat e shtypit të policisë, pas një konflikti fizik për shkak të borxheve nga lojrat e fatit. Më pas Santiago Malko shfaqet me kapele në kokë në kamerat e sigurisë në ambientin e brendshëm të një lokali në blok, pas shkëmbimit me armë zjarri ku u vra Fabian Gaxha dhe ku u plagosën Elion Hato dhe Ervis Martinaj. Ky i fundit mik me viktimën, por siç rezultoi nga hetimet e mëpasshme, Malko nuk kishte kryer asnjë veprim të dyshimt në këtë ngjarje. Ndaj drejtësia nuk i hapi probleme.
Në kartelat e policisë rezultojnë që Malko të jetë shpallur në kërkim policor përkohësisht vetëm për dyshimet e falsifikimit të dokumentave, ndërkohë që së fundmi dyshohej edhe për ngjarjen e Durrësit. Gjykata e Elbasanit e shtyu për në 20 shtator vendimin për të ripar masën e sigurisë ndaj Florent Çapjes. Ai është arrestuar në 14 qershor të këtij viti në kuadër të operacionit Krasta. Florent Çapja dyshohet për tentativën e vrasjes së Fadil Memës në 2006. Në Elbasan ishte sot Andi Bora. Mesditën e së mërkurës në gjykatën e Elbasanit është zhvilluar seanca me dyert të mbyllura për rivlerësimin e masës së sigurisë për Florent Çapajn, i arrestuar në datën 14 qershor të këtij viti në kuadër të operacionit Krasta. I dyshuari për vrasjen e ish policit Fadil Mema i kërkoi gjykatës një masë më të lehtë sigurie që përfshin edhe lirimin nga burgu. Seanca për rivlerësimin e masës për Florent Çapajn u shtypur në datën 20 shtator, për shkak se avokati i tij kishte kërkuar informacion mbi të dhënat e hetimit të deritanishëm nga prokurori i çështjes, por këto të dhëna nuk ishin vënë në dispozicion. Florent Çapajn në seancë u përfaqësua nga avokati i tij, pasi vetë nuk ishte i pranishëm, mungesë të cilën e kishte justifikuar nëpërmjet një deklarate. Çapaj u arrestua për të ekzekutuar vendimin e datës 11 qershor të këtij viti të gjykatës së Elbasanit, për të cilin ishte caktuar masa arrestit me burg për 2 vepra penale, vrasjes me paramendim të mbetur në tentativë dhe mbajtjes pa leje të armëve dhe municioneve luftarake. Avokati i Çapajt ka kërkuar për klientin e tij një masë më të lehtë nga ajo arrestit me burg, qoftë arrest shtëpie, detyrim paraqitje apo edhe garanci pasurore. Kjo kërkesë e avokatit është rrëzuar më herët edhe në gjykatën e apelit Durrës më datë 2 korrik, kur relatori i çështjes Tritan Amitaj vendosi të lërë në fuqi vendimin e gjykatës së Elbasanit. Nga përgjimet e hetimit njëvjeçar që u pasuan me operacioni policor Krasta në Elbasan, rezulton përfshirja e 38 vjeçarit Çapajn në tentativën e vrasjes së Fadil Memës, ish oficerit të policisë. Kjo ngjarje detyroi këto të fundit të emigronte në Itali së bashku me familjen, por mbeti i vrarë në vitin 2015. Gjatë këtyre hetimeve u zbardhën edhe 2 vrasje të tjera, si dhe një rast korrupsioni që vurin në akuzë anëtar të autoritetit të mediave audiovizive. Një sasi prej 150.000 biletash autobusi false u kapën nga policia e cila arrestoi 8 persona mes cilëve dhe 3 administrator të kompanive që shfrytëzojnë linjat urbane në kryeqytet. Operacioni bileta e falsifikuar ka zbuluar një mashtrim me evazion fiskal në linjat e autobusëve urban të kryeqytetit. 8 persona janë arrestuar së bashku me 150.000 bileta të falsifikuara. Të arrestuarit janë administratorët dhe ortak, ekonomist dhe punonjës të 3 kompanive që kanë marrë të drejtën për të vendosur autobus në linjat e transportit urban në kryeqytet. Sipas policisë, arrestimi i këtyre shtetasve u bë pasi dyshohet se duke bashkëpunuar me njëri tjetrin, kanë falsifikuar bileta të transportit urban në kohë dhe periudha të ndryshme, me qëllim shmangjen e detyrimeve tatimore dhe përfitim financiar të disa shoqërive operatore në transportin urban në qarkun Tiranë. Skema e evazionit fiskal zhvillohej duke përdorur bileta urbane të falsifikuara dhe jo të prodhuara në shtypshkronjën e letrave me vlerë, të cilat i kishin hedhur në qarkullim duke përfituar shuma të konsiderueshme parash. Hedhja në treg e këtyre biletave kap shifrën e 6 milion lekëve. Akuza ndaj të arrestuarve është fshehja e të ardhurave, falsifikimi i letrave me vlerë, si dhe mospagimi i taksave dhe tatimeve. Të udhëtosh botën duke bërë autostop është një mënyrë e aplikuar nga turistët europian. Shqipëria është tashmë në rrugën e tyre të udhëtimeve. Disa nga turistët që udhëtojnë në mënyrë të tillë ne i gjetëm në Bregdetin e Vlorës. Të shumt janë të rinj turistë që i shikon në qytetin e Vlorës teksa kërkojnë të hipin në makinat e rastit për të vazhduar udhëtimin e tyre nëpër Shqipëri. Në stacionin e autobusëve, një çift austriak pret të shkojnë në Borsh. Kanë 3 javë në Shqipëri dhe po shëtisin në mënyrën më të lirë në Bregdetin e Jugut. Çfarë do të hanë, ku do të qëndrojnë, çfarë do të vizitojnë, i gjejnë me anë të aplikacioneve si Google Maps. Është mënyra më e mirë e udhëtimit, e organizon vetë në internet dhe është e lirë. 3 të rinj francez ndajnë eksperiencën e tyre të udhëtimit falas me autostop. Ata vinë nga Montpellier, Francës, nga Bullgaria, ku mbërriten me avion, ata tregojnë se kanë udhëtuar falas nëpër Turqi, Maqedoni e Veriut dhe prej 4 ditësh në disa qytete shqiptare. Deri tani thonë se kanë shpenzuar vetëm 200 euro. Është e lodhshme sepse zakonisht duhet të shkosh në periferi të qytetit. Autostop nuk bëhet në qendër. Natën e kalojnë në çadra pranë vendeve ku ka gjelbërim.
ushqehen me fast food dhe u pëlqen byreku. E bëjmë këtë për të kursyer para. Kemi shijuar shumë ushqime, ham në për restorante, por edhe në fast food. Kemi ngrënë dhe byrek. Autostopi është më i lehtë për vajzat, e megjithatë thonë se në Shqipëri njerëzit janë shumë bujar. Ky lloj udhëtimi është i lodhshëm, pasi duhet të gjesh vendet e duhura për autostop, por kur e ke pasion, bëhet më e lehtë. Sot mbushen 95 vite nga lindja e atë Zef Plumit, kleriku franceskan që vuajti në burgjet e komunizmit, i la kombit shqiptare dhe një pasuri të vërtet kulturore. Kur gjanë mos kjoshi zoti me ba, rno vetëm me tregue. A i kupton shka due me tham, mbaruen tjerët, mbarojmë na, mbaron dhe ti. Të gjithë shkojnë si qeni në rush, po nuk kje dikush me kalzue si kje puna. Kush të proj let kalzoj. Nuk duhet me maru për nesër e për shekujt të ardhshëm, unë jam sot për sot superior, po t'jap urdhën, ik rno, vetëm për me tregue. E unë rnova, e mora si detyrim, nuk e di, a ja kam mërit. 28 gushti shënon 95 vjetorin e lindjes së atë Zef Plumit, i fundit i priftërinjve. Në 1956 u shugurua meshtar dhe për 12 vite shërbeu si meshtari i Dukagjinit me qendër në Shosh. Por në vitin 1967 u arrestua. Franceskani i madh dhe shkrimtari skimatar arriti që për gati 25 vjet të mbijetonte vuajtjeve në burgjet dhe kampet mizore të diktaturës. U burgos për herë të parë kur ishte 22 vjeç. Qëndresa e padër Zefit ishte madhështore. Me rifitimin e lirisë në 1990, bashkë me klerik të tjerë të mbijetuar, punuan për rimëkëmbjen e kishës. Atë Zef Plumbi qëndroi dhe duroi vetëm e vetëm për të dëshmuar. Ai e tregoi jetën e tij në trilogjinë në Rno vetëm për me tregue, duke na lënë një kryevepër të dëshmisë, të shkrimit, të gjuhës, të historisë dhe të parimeve. Priftin franceskan nuk e vun përfund mllefet ndaj një regjimi të egër që nuk urseu në morsën monstruoze, personalitete dhe intelektual të kalibrit të padër Zefit. Qa bën raca njerëzore, banat që nuk e bojnë as kafsht. Por unë këto në këtë liber kam shkru vetëm ato sene që besohen, mund besohen. Atë Zef Plumbi lindi në 1924 në malin e Rencit në Lezhë dhe ndroi jetë në Rom në 2007. Në vitin 2006, presidenti Mojsiu e dekoroi atë Zef Plumbin me urdhrin në nderi i kombit, duke vlerësuar si përfaqësues të pasurisë kulturore dhe njerëzore, si një institucion të vërtet që i rezistoi regjimeve dhe kohrave më të vështira, dhe si simboli qytetarit të lirë, vizionit të cilit frymëzohet nga vlerat europiane. Po në vitin 2006, atë Zef Plumi merr çmimin letrar Penda e Artë për trilogjinë e tij me kujtime Rno vetëm për me tregue. Manifesti vërtet se si një njeri bën qëndres me dinjitet dhe pa bërë kompromis me të keqen. Nxënësi me rezultatet më të mira në Greqi është një shqiptar që konkuroi në Universitetin e Selanikut. Rahman Lumi është djali një çifti emigrantësh nga Luznia e Dibrës. Rahmani është bërë lajm i ditës në mediat greke. Le të ndjekim intervistën që realizoi kolegu Aleksandr Marku me nxënësin e shkëlqyer shqiptar në Greqi, por dhe me të afërmit e tij. Tepër modest dhe pak sa i ndrojtur, por shkruan para kamerës së Top Channel momentet kur mësoi se kaloi i pari në Politeknikumin e Universitetit Aristotelit të Selanikut. Rahman, si e prite lajmin e gëzuar që dole i pari në shkollën Politeknike të Universitetit Selanikut? Ishte një gëzim i madh dhe për mua dhe për familjen dhe për njerëzit e mi. Ishte diçka që unë me thënë drejtën e prisja pak, po jo dalë dhe i pari, prisja se do kaloj mirë. Po i pari prisja dalë për shumë vendet e para, po jo i pari. Rahman Lumi, djali i madh i një familje emigrantësh nga Luznia e Dibrës, tashmë me banim në Nea Mudanja, zona turistike e Halkidikis, shpjegon se rezultatet e shkëlqyera që arriti janë fryti një pune shumë vjeçare studimi nga ana e tij. Panlinjët janë diçka që duhet të luftosh për ditë, çdo vit, nga viti i parë shkollor, se nuk mund të bësh me një herë i pari vitin e fundit. Krenar për arritjen e Rahmanit vllai i tij më i vogël, ndërsa babai i tij çon një mesazh të veçantë. Jam shumë i gëzuar për vllain tim. Edhe do ndjekësh dhe ti rrugën e vllait? Do mundohemi. Duhet i themi diçka shtetit shqiptar që të merren edhe pak me emigrant kudo që ndodhen.
Suksesi i nxënësit shqiptar Rahman Luli është në orët e fundit një prej lajmeve kryesore në të gjitha mediat televizive apo gazetat e Greqisë. Jo vetëm në Greqi, po dhe në çdo shtet se emigrantë shqiptarë janë ka mos e mos në përbot. Nuk duhet të mendojnë asnjëherë se janë një shtet huaj. Çdo shtet jep mundësitë e veta në çdo fëmijë, nuk çdo kush duhet të mundohet për më të mirë. Për Rahmanin, që është nga maturantët e rrallë në vite që kanë marrë në provimet e maturës notën më të lartë, 20 në matematikë dhe fizik, ëndrat vazhdojnë. Ëndra ime për të ardhmen është inxhinier ndërtimi, me punë këtu, Shqipëri, edhe ka mos e mos në botë. Kërkon të kthesh në Shqipëri një ditë? Në Shqipëri më pëlqen Shqipëria, po si shoqënie, si diçka jam këtu. Shqipëri e kam shef të Shqipëri shumë. Kam njerëz të mi, sa do ndjehem më mirë kur rri atje. E veçanta e këtij djalit të thjeshtë që tashmë kërkon një shtëpi në Selanik për të filluar jetën studentore, është se flet me shumë respekt për shokët dhe mësuesit e tij, që e ndihmuan të arrijë thuajse të pakapshme në provime. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku. Zgjedhjet e tetorit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë ka vendosur që të realizojë pa ndihmën e faktorit ndërkombëtar siç është OSBE-ja. Le të ndjekim Alberta Hashanin. Për herë të parë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po planifikon të organizojë vetëm zgjedhjet në veri të Kosovës pa asistimin e organizatave ndërkombëtare. Kryetarja Komisioni Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka në një bisedë për Top Channel ka thënë se janë të mendimit të mos marrin as asistencën e OSBE-s, e cila për vite me radhë ka ndihmuar Kosovën në organizimin e zgjedhjeve. Vëzhgimi do të shkojë gjithkund njësoj, ndërka sa i përket asistencës, ne do të shohim se a ka nevojë që të kemi ndonjë asistencë në pjesën veriore. Edhe pse ne tashmë kemi organizuar me vite vetë të gjitha zgjedhjet edhe në pjesën veriore me një asistent këshillues nga ana OSBE-s. Shpresoj që këtë herë kjo asistencë të jetë minimale apo mos do të ketë fare. Daka ka për të ditur se megjithatë edhe në zgjedhjet e 6 tetorit do të jenë misionet vëzhguese që do t'i dërgojë Bashkimi Evropian. Gjithmonë nuk ka zgjedhje perfekte dhe në asnjë proces nuk mund të jetë perfekt, po gjithsesi ne kemi një përparim të dukshëm, sidomos pas zgjedhjeve të 2010-s, kur me siguri ju kujtohet kemi pas probleme të jashtëzakonshme. Pas 2010-s ne definitivisht kemi tregu se mundemi me organizu zgjedhje të mirëfillta, zgjedhje të demokratike, fair dhe të cilat prodhojnë rezultate të pranueshme. Të gatshëm për zgjedhje të jashtëzakonshme janë shprehur kosovarët, megjithse vetëm në 5 vjetet e fundit po ju bie të dalin 3 herë për ta zgjedhur të parin e qeverisë. Kjo nuk po u pengon atyre të cilët thonë se derisa personat nuk janë kompetent, zgjedhjet e parakohshme janë të pashmangshme. Sipas situatave që po krijojnë, duhet më shpesh zgjedhje. Më shpesh se çdo 2 vjet? Çdo 2 vjet, po sigurisht, si në Itali më jam. A mendoni që janë të mbajt shpesh zgjedhjet? Po, pimojnë, se po vinë njerëzit që se meritojnë me udhëheq këtë vend. Njerëzit që kanë diploma, po s'kanë fakultet. Jemi gati, shpresojmë që zgjedhjet e juja do t'jon kësaj radhe të vërteta. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Kryeministri Boris Johnson po e çon më tej planin e tij për një Brexit pa patur bezdinë e pengesës nga parlamenti. Ai po ja arrin qëllimin duke acaruar opozitën që është kundër Brexitit. Boris Johnson duket ishte i vendosur të shkonte deri në fund planit të tij të fshehtë, i cili u ekspozua përpara pak ditësh nga The Observer. Për të arritur tek Brexiti pa pengesa gjatë rrugës, kryeministri britanik kërkoi pezullimin e parlamentit pak ditë përpara nisjes së punimeve të tij në fillim të shtatorit dhe e mori autorizimin e mbretëreshës Elizabeth. Nga sa shpjegoi Johnson, fjalimi monarkes do të mbahet pas pezullimit në 14 tetor, ku do të theksohet agjenda e tij, të cilën e përshkroi si mjaft emocionuese. Përgjatë kësaj periudhe, Dhoma e Komunëve do të mbetet e mbyllur. Kjo do të thotë se koha që do t'i duhet deputetëve për të miratuar ligje që ndalojnë një Brexit pa marrëveshje do të shkurtohet ndjeshëm.
Johnson është i vendosur ta nxjerrë vendin nga BE-ja me ose pa ujdi divorcin në 31 tetor. Lëvizja e tij ka tërbuar kundërshtarët që e akuzojnë shefin e ekzekutivit për shkelje të kushtetutës. Pezullimi i parlamentit është i papranueshëm. Ajo që kryeministri po bën është një lloj kapje e demokracisë son, me qëllim të detyrojë një dalje nga BE-ja pa marrëveshje. Çfarë gjë i druhet kaq shumë sa i duhet të pezullojë parlamentin për të mos lejuar ligjvënësit që të diskutojnë këtë çështje? Më shumë se 3 vjet pasi Mbretëria e Bashkuar votoi me 52% të votave pro largimit nga Bashkimi Evropian, është ende e paqartë se me çfarë kushtesh ekonomia e dytë më e madhe e bllokut do të largohet nga klubi të cilit ju bashkua në vitin 1973. Partia Demokratike Italiane dha pëlqimin që presidenti Mattarella, që konte të jetë kryeministri i ri i Italisë Demokratët, janë duke bërë koalicion me 5 yjet për të evituar që vendi të shkojë në zgjedhje ashtu siç kërkon Salvini i Legës Veriut. Në presidencën italiane u zhvillua raundi i dytë i konsultimeve për krijimin e koalicionit qeverisës. Kreu i shtetit Sergio Mattarella duhet marrë në mbrëmje vonë ose më e shumta nesër në mëngjes një vendim mbi qeverinë e re. Mediat italiane flasin për një marrëveshje mes lëvizjes 5 yjet dhe Partisë Demokratike për një ekzekutiv të drejtuar nga kryeministri në detyrë Giuseppe Conte. Në sfond metet megjithatë e pranishme edhe mundësia e zgjedhjeve të parakoshme, pavarësisht se kreu i PD-s, Nicola Zingareti e zyrtarizoi për krajën e forcës së vet politike për Conten. I përcollën presidentit të Republikës mbështetjen tonë për një qeveri me një majorancë të re politike. Ja bëm të qartë se e pranojmë propozimin e 5 yjeve mbi emrin e shefit të ekzekutivit, deklaroi Zingareti. Aleanca e deri tanishme e Legës së djathtë nacionaliste të Matteo Salvinit me 5 yjet u shpërbë në fillim të muajit. Një vot mosbesimi e Salvinit dështoi shkak të mosmbështetjes nga 5 yjet dhe social-demokratët në Senat, por kryeministri Conte dha dorëheqjen. Pas kësaj, mbeti në dorën e Mattarellës kërkimi një qeverie të re. Nëse konsultimet përfundojnë pa sukses dhe Italia shkon në zgjedhjet e reja sipas sondazheve, Lega do të rezultonte forca më e fuqishme politike në vend dhe kreu i saj Salvini do të bëhej kryeministri i Italisë. Ndeshjet e sotme të